shtyu Luizin të thoshte se ka tumor, përgjigjet psikiatri njohur. Drama që mbajtën banorët të Big Brother VIP dhe ndjekësit e këtij programi televiziv ndonjëherë është bërë kryeteme portaleve, rrjeteve sociale dhe bisedave mes njerëzve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga ata që shohin si një truk për audiencë nga organizatorët si shkarje të vet banorit që mori përsipër të thoshte se ia me tumor, pastaj e modifikoi rrëfimin e tij duke shtuar se kishte folur për mikun e tij të ngushtë. Pastaj dërgimi në spital Luizit për t'u diagnostifikuar live për të vërtetuar që ai gëzon shëndet të plot. Dhe këtu nisin dilemat nëse një person mund të provohet në mënyrë shtetërore nëse ka tumor apo jo për një vizitë gjysmëorshe. E thë ndryshe, me apo po qëllim të regjisorëve, kjo temë ka arritur kulmin e audiencës dhe debatit publik pra vëmendjes. Sidoqoftë, çështja të tillë humane nuk meritojnë të komentohen më krahu, por me profesionalizëm sepse kanë ndikim tek të rinj, sidomos tek ata. Duke dashur të japin kontributin e vet shkencor në këtë drejtim, psikiatri Sadik Lala mundohet të shoh në kënd vështrim mendor situatën e Luisit dhe çfarë mund ta ketë shtyrë atë të shpik tumorin aty brenda shtëpisë Big Brother VIP. Këtë pyetje ma bëri Klodi, një mik virtual në privat, një info shpjegim për Klodin dhe për ju miq. Atëherë, ndjek situatën e Big Brother VIP, që rregullimet psikologjike zakonisht janë situata komplekse në cilat kërkohet një vlerësim shumë i kujdesshëm, shumë planësh, vlerësim mjekësor dhe psikologjik, gjithmonë në personin përballë dhe jo në distancë. Natyrisht, kafeina dhe pijet energjike ndikojnë shumë në shfaqjen e ankthit dhe luhatjeve të humorit. Shkurtimisht po postoj një info konciz nga këndvështrimi profesional pa u marrë me kuriozitetin tënd në detaje, sepse pjesëmarrësit në Big Brother në një panel mbikëqyren dhe janë të nderuar për të tilla çështje. Atëherë, që rregullimi në paraqitje specifike si nën tipi saj njihet deri në vitin 94, pra ky fenomen konsiderohet si një çrregullim ose sëmundje, nëse frika zgjat më pak si 6 muaj dhe gjithmonë nëse ka asnjë të dhënë laboratorike apo ekzaminimi mjekësor që të justifikojnë një shqetësim të tillë. Kjo gjendje karakterizohet me dy specifika. Disa persona e manifestojnë me shmangje të ekzaminimeve kujdesit shëndetësor, disa të tjerë bëjnë analizat pa fund me për të vërtetuar të kundërtën e frikës ekstreme nga sëmundje imagjinare. Prandaj, Luizi mund të jetë një nga këto të dy që ne sapo përmendëm.